policia ka arrestuar një gazetar në mënyrë nuk ka ndodhur deri tani. Ja, ja kanë një punonjës i agjencisë mbikëqyrjes policore Bushat, nuk e di, kanë botuar këtë në Durrës dhe një gazetar janë arrestuar. Po janë marrë gjatë. Po. Ndërsa është shpallur në kërkim shefi i sektorit drejtorinë e përgjithshme të agjencisë mbikëqyrjes policore, pasi akuzojnë që në bashkëpunim me një tjetrin kanë hapur një portal ku publikonin lajme të rreme me qëllim dëmtimin e imazhit të drejtuesve të lartë policisë. Çfarë është kjo ngjarje? Ne kemi pas sot në fakt, them drejtën, një diskutim shumë gjatë sot në redaksi si duhet ta trajtojmë këtë çështje. E para, a duhet trajtuar ajo media, po e them media në thonjza, dhe ky gazetar si gazetar? A është kjo çështje një çështje që zhvillohet në duhet parë në optikën e fjalës lirë, apo kemi të bëjmë me gjobvënje, si që thosht e policia, me një grup të... Cila është e dukshme. Për të shantazhuar. Unë nuk di gjëfare, po është e dukshme në median shqiptare. Do me thënë, unë refuzoj të bëj kaos të përbashkët me njerës që kanë mediat paregjistruara, me njerës që hapin një faqe që nuk e kanë të regjistruar as ke ama, nuk paguaj në statime, as të taksa, pra, ata nuk janë si unë dhe si ju. Dhe të njëjtat gjëra që unë kërkoj për shëmbull për kolegët e mi në emër të mbrojtjes fjalës lirë, nuk mund t'i kërkoj për të njëjtët njerëz që... Si dhe të veprojnë në këtë mënyrë. Që veprojnë si maska në mënyrë klandestine. Kjo është një ranë, por ama ka një anë tjetër. Deri ku policia, prokuroria, pra organet lizbatuse që i quajmë ne, mundet të ndërhyjnë dhe të arrestojnë për shpifje, për fake news, për fjalë të thënë gabim. Dhe kjo është kërcim. Pra, sepse pavarësisht se personi mund mos jetë gazetar, mund mos ketë një emër, një media të regjistruar, a mundet dikush të burgoset, qoftë edhe nëse me qëllim ka shpërndar një lajmë pavërtet. Jo, a i duhet të shkojnë gjyqë. Ashtu, po atë e kemi futur me njërë në burg. Pse? Sepse merej, ndoshta shpifte, ndaj policisë. Ky është halli tjetër. Pra, kur është anonim, këtë të shkojnë gjyqë. Jo, pa ta duhet kënë bërë përgjime, këshu kanë zbarë. Jo, është një histori, do të themë, vazhdo. Është një vi aqe hollë, mi diskrijimit të precedentit të burgosje së dikujt për fjal apo për shpifje, dhe tjetra që, ore, a quen këta gazetar dhe a duen trajtuar këta në kuadrin e liris fjales dhe të shprejes, kjo është kontradikta që ngërthen kjo ngjarje brënda vete, si pas me. Po që? Qëko, në rritë të japë vetëm dy elementës. Pra, kemi një histori, ku shefi i agjensisë mbikëqyrjes policisë, pra njeriu që mbikëqyr policinë, me një kolegen e vetë, po oficere e agjensisë mbikëqyr policinë, kryon një portal dhe me informacionin që e marin, duke që në atë pozicion, godasin gjithë hierarkinë e policisë. Dhe tani që kush është elementi tjetër? Ky që është shefi i agjensisë mbikëqyrjes policore, e ka vllajën e vetë drejtorin antidrogës dhe të krimin organizuar në Shik. Ndërkohë, kjo oficeria e ka burrin shef të Shikut të Kavajës. Kjo është një luftë. Pra, kemi shërbimin sekret, shërbimin sekret shtetëror, shërbimin sekret policor, dhe ky gazetari thjesht të kanë kapur, a i shkapur aty, se a i ndërkohë është gazetari në i media publike, dhe aty po e ka punë të dytë, ata e ka punë të dytë, dhe a i aty ka marrë lajme se a i e thotë, pra na ishtë në luar. Pra, nuk ka dalë akoma masë sigurisë, të të shojmë të përgurori, se kjo është veprim që është bërë. Dhe kjo pikërisht, kjo element, pra nëse në Shqipëri po kërkojmë në parlament të kërkojmë komision për të zbuluar lajmet e rreme që fusin sërbët, rusët, kinezët, iranianët, të po s'ka përvet shërbimi sekret i shtetëror dhe shërbimi sekret i policisë. Pra, kjo për mua është më e tmerrshme kur drejtues të këtij niveli, që kanë informacion të klasit parë, e përdorin këtë gjë, jo për ta çuar
Ase SPAK-u, ase aty ka kanë detyrë, ë, që të ngarkuar nga ligji, po e përdorin, marrin një portal, e hapin, e shpërndajnë se këto lajme që nuk i kanë nxjerrë vetëm këtë portal. Këto lajme janë shpërndarë i dhënë pa virale. Me këtë qëllim e kanë dhënë. Që virale, pra, gazetari shkret thotë un 600 euro ka marr. Dhe këta të tjerët nuk kanë dalë, po. Gazetari thotë 600 euro. 600 euro, unë bëhe punë të dytë e pas gazetari. Dhe lajmet thoshte më vinin, dhe lajmet më kërkonin, pra, ata kanë kryer portal, e kanë mbushur me lajme zakonshme, pra me lajme nga politika, nga sporti, nga kudion, dhe në fund... Pra portali vetë... Në fund, yeah. Ata e kanë kryer portalin për të hedhur këto informacione që kanë dashur nëse. Në fakt, ato kanë qenë informacione shumë sensitive, unë i kam ndjekur gjatë kësaj kohe, dhe isha kurioz nga ishte burimi tyre, se vërtet ishin informacione shumë sensitive, por në momentin kur, mua dhe kjo më duket e frikshme, gjaj që më shqetësuese në këtë rast, mua më duket që pikërisht zyrtar të këti niveli, të niveli shumë të lartë, të shërbimit informativ dhe të agjensisë mbikëqyrjes policore, janë përfshirë në këtë histori. Pra, këto historit e korruptimit të policëve në që kemi nxjerr këto ditë, jo po në Lezhë, jo po ku diun në Memalia, janë fund botës. Para kësaj, po kjo është, ata janë vetu. Ata janë si PSD-ja e bashkisë. Në luftë brenda llojit. Ata kanë bërë vetë, kanë filluar. Brenda llojit. Se jamin ke pështon në gjë. Po, un kam shumë problem këtë punën e administratës publike. Domethënë çfarë ndodh me policinë shqiptare? Ja ku ke një rast tjetër ku njerëz të policisë, njerëz të shërbimeve të zbatimit të ligjit, po shërbim sekret, praktikisht janë këto kemi ne. Janë kompromentuar. Kemi tjetër shërbim sekret. Dhe ajo që më shqetëson është se çka çan ndodh. Ne vazhdimisht nxjerrim skandalin e radhës. Gjëra se kështu na vjen dhe nxjerrim. Pra ka njëri që thotë, "Ora çka po ndodh me policinë? Duhet të bërë një analizë thellë. Pse kemi arritur këtë pikë ku drejtues të lartë policisë, drejtues të lartë të shtetit janë të kompromentuar deri në lidhje me krimin, janë bërë pjesë e krimit, favorizojnë krimin, korruptohen, bëjnë letrat gati, nuk e kanë problem fare, s'kan asnjë lloj pengese morale. Por akuzojnë njëri tjetrin për lidhje me krimin. Do ndalemi ne si shoqëri për këtë çështje ndonjëherë? Kush do ndalet pra? Ora parlamenti do ndalet ndonjëherë? Intelektualet do ndalen këta që janë të shqetësuar sidomos për gjuhën shqipe dhe për Sazanin? Qartë. Do ngrenë njerëz zërin sepse administrata publike është më e rëndësishme se politika për një komb, për një vend. Dhe kam thënë disa herë që në radh parë doli lindja administrata publike profesioniste, pastaj demokracia. Po po. Dhe në qoftë se ne flasim për Britaninë dhe marrim raste nga bota, Amerikën, të gjitha gjërat, shtylla kryesore që ruan shtetin e së drejtës, demokracinë është administrata publike. Sepse ne dimë për shembull vjen Trumpi, po nuk i jep urdhër askujt për të shkelur ligjin, apo vjen në Britaninë e Madhe kushdo. Pra, ne e neglizhojmë, ne nuk flasim fare për administratën publike. Është një çështje e injoruar, nuk flet askush në media, nuk flet askush tani edhe të huajt nuk flasim më fare. Ata që kanë harxhuar me qindra miliona euro, mos e miliarda euro për ta forcuar administratën publike, nuk flasin më fare. Se kur flasim për korrupsion, ne flasim njësh korruptuar administratën publike. Kur flasim për gjithë gjërat, ne flasim administratën publike. Do flasim ndonjëherë për këtë gjë? Kjo është qeverisja. Sepse është kollaj thuash Edi Rama apo Sali Berisha apo Lulzim Basha apo Ilir Meta, ja vesh aty gjithë fajin dhe ne harrojmë që janë me qindra dhe me mira njerëz të cilët duhet zbatojnë ligjin, paguhen me taksatorë zbatuar ligjin dhe janë bërë pjesë e së keqes. Deri në rastin e policisë, deri te krimi organizuar, pjesë e krimit organizuar. Pra, dua të ngre edhe një problemin e administratës publike që në këtë rast është problemi i policisë. Belind mos kishin një gjë se dikush më shkruaj që ti nuk je diktator, sa që ti ndalosh fjalën. Sa ndalova unë njëherë për një temë, për temën më përpara. Po përpunoj dënat për këto që u dhash edhe për t'i verifikuar, madje po komunikoja edhe me pushatin ndërkohë. Jo, jo. Okej. I jam qep, e keni vendin titull ju, këlliçi nuk i ndahet bashkisë, kështu që jam qep bashkisë. Në fakt, Ylli, më fal, se ti te titulli e ke vënë arreston gazetarin, por gazetari aty është pjesa fundit. Kjo është një problematikë që duhet gazetarët. Tash, për mua problemi i madh është përfshirja e drejtuesve të këtij niveli, shërbimeve sekrete të vendit, kur ne kemi një alarm që themi të ruajmë nga serbët, nga rusët, nga kinezët. Ke drejt, po kjo është një patakende, me që nuk ishte ndaluar ndonjë gazetar, po jo, prapë unë jam te ajo ide e Bushatit që mund tha nuk pajtohem me askënd ta që është jashtë. Gazetari në këtë rast nuk ka prodhuar lajme. Gazetari nuk shuhet si ti. Sepse ja po themur se del në. Ja po themur, jam trafikant droge, i dënuar në Itali 10 vjet, vin në Shqipëri, hap një portal dhe un beva se kjo mend që media dhe duhet dalet të flas. Unë hapa, policia s'duhet më kontrolloj mua. Unë ndërtova. Pra, në këtë kënd e pash në këtë kënd. Do të hoxha? Dakor, dakor, ta them këtë gjë, ta them këtë gjë me dy fjalë për këtë gjë me gjithë fola. Kot ta them diçka. Prandaj këtu ka dy elementë shumë të rëndësishëm. Vetë rregullimi i medias,
Pra media serioze duhet vetë rregullohen kryente standarde që që nuk ndodh, po. Para dy është, un kam frikë se kjo histori mund të ketë një prapasken tjetër. Sepse unë kam thënë më parë që Zoti Rama dhe shumica socialiste duan të bëjnë një ligj për median dhe vdesin për raste të tilla për të justifikuar. Kanë ndërtuar dhe këtë thoj për ta pasur si provë. Ky rast për shembull nëse është rast i pastër kur është abuzuar, ai nëse do thotë, ne si lejojmë këtë. Ai pat mund ta përdorë dhe kanë frikë se mund përdoret për këtë reformën për thellimin e integrimit evropian, edhe për korrupsionin, mund futet në elemente edhe për gjarë. Zoti Kriçi, faleminderit.